Para asaj, po të përgjigjë na diçka që heq së pyte, okay. apo pjesërisht pyte, sa energjinë e kanë harxhu, tu fillu prej Hashim Thaçit, edhe të tjerëve, për formimin e gjykatës speciale, pra për thamun të veta me qëllim krejtësisht mirë për moshën tonë, për me tregu se sa janë 22 vjetë, do të thotë ajo energji për formimin e gjykatës speciale, kundër pjesëtarëve të UÇK-s, kundër shqiptarëve ku dënë botë që janë, posaçërisht kundër ne shqiptarëve të Kosovës edhe kundër shtetit faktikisht Kosovës, sepse gjykata speciale është tepër e dëmshme në aspektin kombëtar, do thotë shqiptar. Po, e kemi. Për këtë diçka tjetër, po. Me pas harxhu vetëm këtë energji, do thotë për formimin e gjykatës speciale, këta politikan që ishin të involvuar tepër thell dhe me energjinë e tyre të papame që bëshin trysni edhe në deputetet kuvendit Kosovës dhe që faktikisht edhe në pjesë të medjave i shëndruan si prona të tyre, sa që propagandonin se kush nuk votën gjykatën speciale, është kundër UÇK-s dhe është kundër shtetit Kosovës. Dhe vetëm këtë energji me pas harxhu. Për gjenocid. Po, e qartë, vetëm këtë energji me pas harxhu, drejtim të përpilimit padis kundër Serbisë për gjenocid, besoj që e kishmi arrit. E jo që të formojmë na gjykata kundër vetvetes, autogolla non-stop, edhe Serbin lejë rahat që aty se më se dërgon na i padin, hakë se eventualisht më stokpe pranojnë. Në fund, so ka rrezik që pike marveshës finale tjetë dhe mos ndjekja e njëri tjetë. Po, unë e ty po të kuptoj, po ti mund se ti apo në kuptan. Po, so ka rrezik. Nëse na kishmi pas, një padi për gjenocid. Po, so ka rrezik nga procesi në këtë fazë që është. Nëse na kishmi pas, një padi të protokollu me maheret. Sepse proceset e negociatave apo bisedimet me Serbin ishin gjithmonë nën ombrellën e formimit gjykatës speciale, sepse e ki shumë me 2 minuta për ta spjegoj. 2008 e shpallën pavarësin, apo? Pa e vetë Serbin heq. 2010 ishte kjo që edhe Sulti Hodaj, edhe ti, edhe unë e thamë. Ishte vendimi i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë me kërkesë Serbisë, kjo është shumë e rëndësishme, dhe u vërtetu me këtë vendim, me këtë gjykim, që ne fitum si Kosovë, si shtetë fitum, sepse para prakisht e kishmi shpallur pavarësinë, do të thotë gjykata ndërkombëtare e pranoj pavarësinë e Kosovës. Prej 2010, filloj raporti i Dick Marti, 2011 në Këshilli Evropës dhe këta me njëherë u gotën, mulle me negociu me prapë me Serbinë, e cila kishte kry krimet matë mershme në Kosovë dhe një piesë e madhe e tyne ishin komandant të zëshëm të UÇK-s. Në vend me punu kundër Serbisë, mulle tash me negociu me Serbinë edhe një farë mënyre me dopsu pavarësin tonë. Për këtë arsyën po të folim me mlefë. Energia e shpenzume për formimin e gjykatës speciale, negociatat me Serbinë për 10 vjetë, 2, dhe 1 milion tjera malverzime që i kanë bo, dhe thot krejtësisht nëse i shfrytzu në drejtim të përpilimit dhe të dërgimit padis për gjenocid në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë, ti vazhdo pasaj negociata me Serbinë, apo bisedimet që i quyshin Prishtina me Beogradën, për e kini padi. Qëredrin, na dy jem profesionista, jem avokatë. Po edhe prokurorët, edhe gjyqtarët, kure marrin një thirje si të dyshuar në përgjykata, besa që ma e harrojnë profesionin e tyne se këgje shumë tutën. E lema me dërgu një padi kundër Serbisë, pastaj Serbia e kish pas një bartë, një padije për gjenocid edhe pak manryshe kish full me neve. Po jo ka shkëshin me durë në gjepë, pasire që ka marrë të te, pa kur farë letre me folë. Po jo me negociu në damë të Kosovës. Do thotë, këta kanë bo në kate ndaj viktimave të Serbisë Kosovë. Po, so ka rrezik që pjesë marveshës të jetë edhe tërheqja nga njekja e njëri tjetër. Po të kuptojnë e ty shumë mirë, po unë e po foli për këta që përnashojnë. Nuk mund është ti mu tërheqë nga një padi për gjenocid që se ke bo kur, për 22 vjetë. Mund është mu tërheqë veçëm prej një padi që ke bo, atëre tërheqësh. Dhe kjo kështë me qenë favor të presionit ndaj Serbisë që këtë presion, ja këshin bo dhe shtetet miket Kosovës, ta olant je tha, Amerika me gjithë NATO nuk e ka bombardu Bëdihova 78 ditë Serbinë, e na nuk e kemi shfrytzu, edhe shka kemi bona? Na faktikisht lufta ka përfundu 12 qershor 1999 dhe pastaj ka qenë qëllimi kryesor i përfitimeve materiale për vetë vetën, për grupin politik që i kanë, do të thotë që kanë qenë me to, dhe për grupin e interesave të tyre. Po shumë pa kanë përnu për viktimat dhe na pe shumë i sot, në qëfar gjendje jemë, sa që mund është minumru në gjishta, do të thotë kriminel sërb të denuar në gjykata tona. Po ma shumë janë të denuar sërb se shqiptar. Do të thotë katastrofë. Shqiptar se sërb, është të vërtet kjo. Po, zotë që vëdajmë fund, kejtë, se për